Njoftimi i regjimit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti se planifikon të hap urën kryesore të qytetit Mitrovicën e Veriut për qarkullimin e automjeteve është një veprim absolutisht i banevojshëm, i papranueshëm dhe përshkallëzueshëm me qëllim të destabilizimit të mëtejshëm të situatës në teren. Tarisa Serbe, si thonë ata do të ishte dhe një veprim tjetër i ngjashëm se asnjë serb në Mitrovicën e Veriut dhe në mbar Kosova nuk do ta përkrahte, gjë që si thekson ata do të nxehte edhe më shumë tensione dhe do të krijonte situata për vazhdimin e sulmeve me motive etnike ndaj serbëve. Ata i bën thirrje kufurit e Ulexit dhe përfaqësuesit të Brukselit që të reagojnë dhe të parandalojnë që të ndodhë një krizë e tillë. I bën thirrje kufurit e Ulexit, por edhe përfaqësuesve të Brukselit që të parandalojnë Kurtin të shkaktojë një krizë tjetër dhe t'i pengojë planin e tij për dobimin e serbëve nga Kosova dhe Metohija. Ju bën thirrje që të reagoni urgjentisht dhe tregoni regjimin në Prishtinë se hapja e urës nuk mund të bëhet pa pëlqimin e serbëve që jetojnë në veri të Kosovës dhe Metohisë.